Sa njerë sot kujtojnë që vallahi sot shpesh herë më kujtohet në të raste. Më kujtohet tallja e disa njerëzve me muslimanët ngjashëm sikurse tallja e popullit Nuhit me Nuhin atë. Apo Nuhi e ndërtoi anijen. A ka deti, a s'ka deti, a ka marashi, a s'ka marashi, s'është punë e Allah. Allah më ka ndreqë të anijen atë. Po ja rab, s'është aktualitet, s'është në muhet dania. Apo ai thanu i kështu Allah ta zgjat, ti ndreqë anijen. Atë ka thonë Allah ndreqë anijen. Ndreqë. Deti ka 200 km, s'është problemi joti, na abim që të detin me dash. Që kjo është apëton me nëshu Allah ta zgjat atë. Andaj do një ndreqin anije, s'do këtë kërkën deti do talën. Qëre ta tash, kaliset edhe në thatë anije për ndreqin atë. Por shpejt i përfshin tufani, apo edhe e shet se lyp mungjit në anije, po dyrë të mshel atë. S'ka mundësi mungjit atë. Vallaj, plot njerëz isha që shto nga njere të fundosur në tufanin e fitneve, nga se jonë talë me do anije që i ndreqin do ma për para atë. Qashtu sikur se o talë populli i Nuhit me Nuhin a.s. Prandaj, huzuva, hajgare e sapi, hajgare gjëhnimi, hajgare në këtë hajgare i kapëtën. Dërsa ato që ka Allah ka është hajgare, që ajo kom për një me madhë njët vetë afën. Risku, hajgare është afën. Risku, është, ju në kuptim të hajgare që është i letë, po është loj. Nga së është pjesë e kësë dunja e pëtën. Prandaj, ata për ta ka qenë, kjo ma kryesore, kjo ma e madhë afën. Dërsa ato që ka Allah të bare këtëre e ka konzruar serioze, për një me, të gjitha këtu kanë qenë talë për ta afën. A nuk e pa njëri që kur të thuash se Allahu xhallahu ka obligu me fal namazin, hajgare sa për këtë punë. Wallahi ka njerëz që këtë ajet të xhenemit e lexon, këtë që kanë Kur'an, pikë shë nuk e lën, këtë hajgare i ka. Për çfarë Allahu thot? Të dështuar dhe ky është shpërblimi i merituar për ta xhehenem. Nga se i kanë konsideruar ajetet e Allahut huzua. Dhe kjo ajetet Allahut huzuva, Allahi po do më thonë për fund. Nuk është veç njëri që tallet me ajetet Allahut, kjo është për një me kushuar pi ajetet e kështu me radhë. A këna mundësia në nërë mu tallë me ajetet Allahut xhallahu ala, në herëna, pa qëllë mu tallë, a mundë në nërë mu tallë. Që anë po vinë nga Kurani me një formë të talljes me ajetet Kuranit, që fatë keqësisht jam duke u befasu në vazhdimsi me talljen e musliman me këto ajeta. Që musliman tallën me ajeta, jo tallje qëllim, kuptim të lojës, por edhe veprimin e tillë Allah e ka thënë tallje atë. Andaj na duhet t'i përmbajmë fjalorin që Zoti na ka mësuar me përmbajtje atë. Në kuadër të ajeteve të shkurorizimet, ku Allah na mëson se duhet të shkruaj atë. Apo rregulla që ka. Allahu në fund të rregullave thotë: "Wala tattakhidhu ayati Allahi huzwa." Apo mos bëni hajgare me të Allahut, po përmbajni këto rregulla aftën. Apo sot e çon një musliman gruan e vet, i thosh o vëllai nderuam, gruaja kur shohet i detin e prat shtëpit vet, jo te baba vet. Ai hoxha kur mshuta se më mbajnë në shtëpi. Ç'kjo është hajgare? Ç'kjo është hajgare se Allah ka mos bëni hajgare? Ose i thosh ky rregull, apo ky rregull hala nuk umni që një musliman pse po ni shpesh që po ndodhin ndarje mes muslimanëve, e kjo si me kon kampanje organizuar me subhanallahu diku që më juron sysh. Për një me të vërtet probleme shumë të theksuara në shtëpitë e muslimanëve. Me ndarje, me probleme, me konflikte e kështu me radhë. Nga shumë raste që kam dëgjuar të shkurorizimet ato. Nuk kam dëgjuar hala. Kjo është e mirë ndoshta ime që s'jam informuar, po spaku pa shpalosi për ujin tim para juve. Hala nuk kam dëgjuar se një grua muslimane, s'po thon tjerë me emra, jo, e mbuluar i fal 5 vakte dhe ai tjetër është musliman, apo që ajo gru i detin kohën e pritjes që është 3 muaj gati e ka kaluar tek burri vet atë. Ja, kur e lëshon në kupton dëbim nga shtëpia atë. Që saj Allah i ka thënë huzuva, unë s'pesam vallahi atë. Allah i ka thënë ju po bëni hajgara, unë po i them mos e qit pe shtëpis, duhesh me e majt. Funizimin, smuat gruaja shkurozime smuat, apo halar një det krejt harxhimet. Këtë harximet e shërimit i merr baba, se shpit baba s'është mu. Ai mu gale se ka ato se ka shugrun. Ai ka obligim me kçyr halaptat. Ose gru shtatzane shkurrizim. Kush e kçyr atë fëmijë se dalaptat. Që na këtyre rregulla, që ne na duken thjeshta.
Po Allahu i ka thënë la tattakhidhu ayati llahi huzwa. Mos bëni hajgare me ajet Allah xhallahu ala. Ose në kuptim të shitblerës, ose në kuptim të marrëveshjeve, ose çfarë do të kuptimi. E gjën muslimanët shumë pa kujdesshëm. Hiç nuk kështu në këtyre rregullave ato. E pastaj duhet më bë syt me nxirr apo për 100 euro Allahu na fal ato. Pse? Pse se respektua atje. Andaj është hakmar pasaj në fund ato. Pra ato që Allahu ka thonë, bane vllai nderuar apo. Bane ato që Allahu të ka mësu. Çka do qoftë ajo? A është në favor tonë, nuk është në favor tonë. Kjo nuk duhet me qenë ajo që vendos sa kime marrë këtë vendim apo s'kime marrë këtë vendim apo. Dhe Allah me të vërtetë për ne duhet të qenë shumë kërcënuese. Kur Allahu në kuadër të ajeteve të shkurozimit thotë la tattakhidhu ayati llahi huzwa. Mos i merrni, do të thotë ajetet e Allahut, argumentet e Allahut, mos i merrni për hajgare. Mos i merrni për lojë. Kjo të më kompanive shumë shqetësuese. Shumë me qenë e rëndësishme dhe serioze.